Volodymyr Zelensky ka deklaruar se ato zonat e Ukrainës nën kontrollin e tij duhet të merren nën kupolën e NATO-s me qëllim dalimin e fazës së nxehtë të luftës. Në një intervistë për Sky News ku preku një sër çështjes, presidenti i Ukrainës u pyet nëse do të pranonte një antarësim në NATO vetëm për pjesën e territorit që kontrollon Kievi. Zelensky tha se do ta pranonte, por vetëm nëse antarësimi do t'i ofrohej gjithë Ukrainës brenda kufive të saj të njohura ndërkombëtarisht. Pas kësaj, Ukraina mund të përpiqet të negociojë kthimin në asaj pjesë të territorit që aktualisht është nën kontrollin rus në mënyrë diplomatike, tha Zelensky. Por sugjerimi është tërësisht në teori. Sikurse tha vetë Zelensky, NATO duhet të marrë dhe ta ushqyrtojë këtë hap. Gjithashtu, ai shtoi se oferta i duhet bërë gjithë vendit për fshatë pjesë që aktualisht janë nën kontrollin rus. Nuk mund të japësh ftesë vetëm njëras pjesë të vendit, shtoi presidenti i Ukrainës.